Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas këtu nga studio emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Igli Sara, dhe bashkë do flasim për zgjedhjet lokale, duke fokusuar konkretisht tek bashkia e Durrësit. Zotë Sara, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirë se gjeta, mirëmbrëma. Jemi pothuajse në kulmin e fushatës zgjedhore, po afro 21 qershori. A mund të themi që është një fushatë pozitiviste deri tani? Pozitiviste. Unë mendoj që kjo është një fushatë pak a shumë si gjithë të tjera pasaj për këtë qytet i Durrësit. Durrësi në këto vite, demokracia ka treguar që ka një qytetari të veçantë, ndryshe nga gjithë rrethet e tjera pasaj për këtë votimin. Unë nuk besoj që edhe këtë radhë do të bëjë përjashtim pasaj për këtë mënyrën sjellje si qytetarëve. Por, kjo nuk do të thotë që do të jetë e njëjta gjë dhe nga ato që kanë për detyrë të garantojnë zgjedhjet, pra nga qeveria apo edhe nga kandidatët i Partisë Socialiste zoti Dago. Pse e them këtë? Normalisht nuk është se ka pasur probleme madhore, po ama dy tre incidente janë dhënë në Durrës, siç është ai goditjes dy herë. Ka pas dy goditje, një të një antari të stafit të zonjës Duma, apo dhe goditja tjetër që është bërë në Sukt, të dy inspektorë të Trinuvit që dihet që janë antarë Partisë Demokratike. Megjithatë, unë uroj që këto të kenë qenë incidente, jo me orientim politik të Ramës apo të Dagos, dhe shpresoj që në të ardhmen kjo frym presioni të ndaloj. Nuk presim përsëritje këtyre rasteve, besoj, në vazhdim. Uroj thash që mos kemi përsëritje. Pavarësisht se kam dyshimet e mia të forta që paktën në shenjat që janë dhënë deri tani që Daku i ndodhur në presionin e madh të votimit për herë të tretë, plus edhe të mundësive përfitore, ndofta mund të ketë shkuar ndërmend që të luaj me të gjitha mënyrat dhe mjetet për të arritur fitoren. Kjo ju siguroj që nuk do t'i sjellë asgjë pozitive, por do t'i thelloj humbjen. Duhet të bëjë thirrje jo vetëm Dagos, por të gjithë anturazhit të tij ose të gjithë mbështetësve të tij. Dhe policisë apo profesorëve të shtetit që t'i marrin larg duart nga zgjedhjet. Këtë them sepse kemi mesazhet e para shumë të qarta që profesorët, drejtues të institucioneve kanë filluar të presojnë administratën pse jo duke i dërguar me pahir pran shtabeve elektorale të Partisë Socialiste, deri aty sa dhe të ndikojnë për mënyrën e votimit të tyre, pse jo në ndonjë rast dhe për mosvotimin e tyre, kur mendoj që janë të gatë. Kjo besoj që uroj që mos jetë vërtet, por nuk do të mungojnë denoncimet tona dhe për çdo rast e theksoj që ne do të konstatojmë. Sara, ju keni një eksperiencë gjatë në fushatat zgjedhore. Apo trajtojnë këto zgjedhje si zgjedhje administrative, si që janë ashtu në vërtet, apo si zgjedhje politike, ku qeveria në pushtet poteston vetën një farë mënyrë, dhe opozita do të shohë se ku është, realisht? Pyetje shumë drejtë. Normalisht, këto janë në planin ligjor, këto janë zgjedhje administrative. Që do të thotë që ne duhet votojmë për përfaqësuesit ose për administratorin e parë qytetit dhe me radhë si mas piramides për administratorët dhe të vjegjit që janë kryetarët e komunave me reformën e re që është bërë, duke filluar që nga Ishmi dhe Durrës. Atëherë, unë mendoj që pavarësisht që këto janë zgjedhje administrative, siç po shihet, po trajtohen pak a shumë dhe si zgjedhje politike, se edhe normalisht qytetarët kanë të drejtë ta perceptojnë të tillë, se fundja fare kandidatët kanë dalë pikërisht nga forcat politike. Dhe përderisa dalin nga forcat politike, kuptohet që edhe politikë do të bëjmë. Dhe aq më tepër që duhet të themi të vërtetën, që kur ne themi që kandidatët kanë dalë nga grupimet e tyre politike, do të thotë që garancitë për drejtuesin mbi të gjitha jep forca politike. Dhe këtu duhet të ndalej pak. Pse duhet të ndalej? Duhet të ndalej pak se ka një problem. Ne kemi dy kandidatë në Durrës. Ta bëjmë pak më të thjesht, dhe njëri mbështetet nga majoranca e sotme, Rama Meta,
dhe kandidatja zonja Grida Duma mbështetet nga Partia Demokratike dhe tërë koalicionet jatë. Këtu, normalisht, njerëzit perceptojnë që mbështetjet politike janë të garancitë. Abe, atëherë unë po them që zonja Duma ndjehet shumë komode se zoti Dago, sepse normalisht kanë brapa një forcë politike e cila në këto vite të demokracisë, 4 vite, ka treguar që mban premtime shumë të tepër se Partia Socialiste. Çfarë dua të them me këtë? Atëherë gjithmonë mend që ne erdhëm vitin 2005 deri në 2013, patëm një mandat pushteti, normalisht në mandatin e dytë me LSI-n, që tani më është nga krau, atje ku i takon faktikisht nga krau në majtë, dhe normalisht kemi bërë gjëra shumë të mira, po kemi bërë dhe gabime. Edhe unë nuk jam nga ato që them që ne kemi qeverisur në mënyrën të përkryer, por kemi bërë shumë. Sepse ne ishim ato që marrëm një pushtet në 2005 në shumë varfër dhe në këto 4 vite patëm çdo vit rritjeve të pagave në administratë, po edhe të pensioneve, patëm çdo vit rritje të mirëqenies të shqiptarëve, patëm rritje ekonomike në çdo vit, dhe jo se ka thënë Partia Demokratike, e kanë thënë institucionet ndërkombëtare, dhe treguam që ditën qeverisim në mënyrën tonë. Dhe nuk gjen dot premtime, të bujshme, si ashto që bënë Rama, që ne ti kemi premtuar, Berisha, qeveria Berishtike të premtuar dhe më së këmbajtur. Kemi gabime, e theksoj, po, kemi pasur dhe gabime. Siç edhe kemi thënë herë tjetër që mos ndalim kjo pikë se ndoftë në Amerikë. Por ama, në këto 2 vjet, kjo majorancë. Kjo ndalje tek qeverisja e majorancës së kaluar. Ama, në këto ti Dako nga kjo studim. Një sekond. Ma le ta marrë këtë dhe pastaj ma bëj pyetje. Atëherë, kurse kjo qeverisje e majt, në këto 2 vjet ka treguar që jo vetëm nuk i mbajti premtime, edhe un po ju kujtoj gjë. Tha që shqiptarët do të jenë më të pasur, dhe un nuk di asnjë shqiptar sot, të majtë apo të djathtë, të jetë më i pasur se para vitit 2013. Tha do t'ul taksat dhe gjithë jeni dëshmitarë që taksat janë rritur. Botë ju kujtoj tatim fitime për bizneset që nga 10 shkojnë në 15%. Botë ju kujtoj për taksen e pronës që është rritur dhe për bizneset nga 2 ka shkuar në 4, pra është dyfishuar. Nuk gjeni asnjë rast. Modali një socializëm në thotë, një rast që një biznes është taksuar më pak nëse në kohën tonë. Modalit më thotë, a kemi pasur rritje të pensioneve dhe të pagave këto 2 vjet? Se pyetja është, po mirë mëse dhe qeveria Berisha i rriste, nuk bërën e rritet madhe diku 30, diku 50, diku 10, 12, funa fara ajsa ishe dhe inflacioni. Sepse gjithë duhet pranojmë që produktet në treg çdo vit rriten, dhe normale dhe kjo rritje shpeshherë që vitet të paktën sa të mbulonin inflacionin. Por, ama, një mësues nuk është rritur as 100 darkë rroga, apo një mjeku, apo një infermieri, apo gjithë administratën e përgjithësi. Dhe me gjitha, edhe biznesi që është gjeneratori më i fuqishëm ekonomik, ka rënë. Unë juve si televizion të sugjeroj diçka. Bollë shkoni një herë, po në bashki. Dhe të merrni listën e bizneseve që kanë qenë për vitin 2014 dhe të krahasoni me atë të cilët e kanë hapur për 2015. Ju do të shihni një shifër të tmerrshme të bizneseve të cilët nuk kanë rinovuar, për vitin 2015. Që do thotë kanë falimentuar si biznese? Gjeni ju. Me se keni drejt investigoni se jeni televizion. Do shihni që ka rënë. Dhe kjo është një hipotekë shumë e qartë se çfarë mund të garantojë një kandidat, që ka këtë forcë politike dhe një kandidat tjetër e cila ka ramën dhe metën. Se premtoi shumë gjëra. Unë nuk di të më thoni një gjë, një rast të cilën rama mund të mburret. Thash, ekonomia është çelësi i suksesit një qeverie. Ti mund të mbësh mu ngjyrim të kryeministrisë, mund të bësh rrugë të bukura dhe mund të ndriçosh. Por nëse unë jam më i varfër, kjo nuk është arritje, është agres. Normalisht një njeri kur mandatohet dhe ti je sekretar bashkisë Durrësit, normalisht është privilegj i madh, por edhe mbi të gjitha është përgjegjësi e madhe. Dhe përgjegjësi e madhe jo thjesht për shërbimet që ka për detyrë një kryetar të japë qytetit, sepse mbi të gjitha ai, siç ka deklaruar edhe vetë, duhet të ishte shërbëtor i parë, por mbi të gjitha një njeri merr mandatin e tretë ku mbi të gjitha ka treguar që është njeri e asaj që thash e prek edhe pak më parë, i fjalës mbajtur, premtimeve të mbajtura. Nuk po e thot Iglicara, po e ka thënë Lëvizja mjaft që nga 55 premtime që i kishte bërë zoti Dako në mandatin e dytë, ka mbajtur, më sa më kujtohet që e kam këtu, vetëm 18 prej tyre. Pra, janë 37 premtime të pambajtur. Dhe këtë nuk po e them unë, e thot Lëvizja mjaft. Dhe unë pa llogaritur atë katrahur urbane, të cilën në këto 8 vjetë
dursakët e kanë korrizin e tyre. Dhe kjo është një arsye shumë e fortë. Pse them është arsye e fortë? Sepse normalisht një njeri votohet mbi të gjitha kur jep besim dhe jep shpresë që do t'i përmirësojë jetën. Se normalisht qytetarët në radhë të parë, i fillon edhe te familja e tyre, ke ato shërbimet bazike, të cilat kanë nevojë në shtëpitë e tyre, në lagjin e tyre, në rrugicat e tyre. Të gjitha këto mungojnë. Ne kemi pothuajse të gjitha periferitë, e Durrësit i kemi pa ndriçim. Ka kishte deklaruar që do të kishin të gjitha ndriçim. Kemi, më fal. Zotëcar, për të qenë korrekt edhe me shikuesit, unë i ftoj të ndjekim një herë se çfarë ka deklaruar Dako nga kjo studio. Regjia, lutem insertën. Po bëjmë një analizë të punës 2014 bashkisë që unë drejtoj. Mund të them me plot gojnë që kjo ka qenë një nga vitet më të sukseshme gjatë këtyre 8 viteve. Për arsye sepse kemi patur shumë iniciativa dhe shumë projekte të cilët jemi duke i zbatuar në dobi të qytetarëve. Mund të përmend që këto projekte nuk janë financime vetëm të bashkisë, po janë financime edhe të qeverisë qendrore. Dhe këto financime në vlerë absolute janë në 20 vitet e fundit investimet më të mëdha që bëhen në Durrës. Unë dua t'ju theksoj faktin që për 7 vite Bashkia e Durrësit ka përfituar fonde nga qeveria qendrore 1.4 milion dollar, ndërsa vetëm këtë vit kemi përfituar 14 milion dollar, pra 10 herë më shumë se sa në 7 vite. Prandaj them që ky është viti më i suksesshëm për investime për Bashkinë e Durrësit, që do thotë ose përkthej ndryshe cilësi jete dhe shërbime më të mira për gjithë qytetarët e Durrësit. Unë mund të rreshtoj dhe të përmend të gjitha projektet të cilat janë duke u realizuar dhe ato që kanë përfunduar. Lista është shumë e gjatë, por ajo që dua të theksoj është edhe njëherë që fondet që qeveria qendrore ka akorduar për Bashkinë e Durrësit në këtë vit janë 14 milion dollar, pra 10 herë më shumë se sa ne kemi përfituar për 7 vite në qeverisjen tjetër. Rikthehemi sërish në studio. Zotëcara, çu duk deklarata e zotit Dako? Unë sinqerisht ngjela gabitur, se unë e kuptoj që më thash kanë të ndër tjera që në fushat politikanët zbukurin. Por ti je kaq i pasakt dhe kaq i jo korrekt, dhe mbi gjitha kaq i pandershëm në marrëdhëniet me qytetarët. A është e vërtetë që ka përfituar atë shifër nga qeveria ja, Berisha? Ja, pikërisht, më le se normalisht më dhatë një material shumë të mirë për të treguar para qytetarëve të Durrësit se sa i pasakt dhe sa jo korrekt është zoti Dako. Atëherë unë këtu kam dhe besoj vetëm nga ngjyrat, e kuptoni që është buxheti i njërit, se këtë kapës e i kam të gjitha të 7 buxhetet që kam miratu Vangjushi, e zoti Dako, i kam këtu. Dhe që nga ngjyra kuptoni që ky është buxheti i bashkisë i vitit 2010. Po kap njëri nga vitit. E shifni vetë. Edhe këtu përsëri, prapë me ngjyrat e Vangjushit, po ju tregoj vetëm, nuk e di nga keni kamerën që t'ja tregoj kamerës. Po te këtë kamera numër 4. Atëherë këtu e ka bërë me ngjyrat e partisë vet. Lexojmë këtu transferta e pakushtëzuar. Që ta kuptojnë qytetarët, transferta e pakushtëzuar janë ato para të cilat qeveria qendrore i binte pranë bashkisë dhe bashkia i çonte aty ku kishte nevojë. Më nuk e di kam qenë qartë. Aty ku kishte nevojë. Transferta e kushtëzuara është ajo që shkon me destinacion. Kjo ishte e pakushtëzuar. Dhe këtu e thot vet. Është 16% e 2 miliard e 356 milion lekë. Që kjo i bjen afërsisht. Me makinën e gjerë i bjen 384 milion lekë të re. Që i bjen afërsisht me kursin e asaj kohë në vitin 2010 që ka qenë poshtë një mishit afërsisht 4 milion dollar. Zoti Dako tha, ai 4 milion dollar i ka marrë për një vit. E thot vetëm, nuk po e them unë, është bashkisë Durrësit. Ta thush vet, ta japësh me të shkrujtme. Edhe me gojë të thush. Unë shpresoj që ta ketë thonë gabim dhe pas kësaj që unë po t'rregoj, ai të paktën të ketë morale dhe të kërkoj falje për këtë gabim të madh që ka bërë dhe pasaktësi, sepse është fiks 4 milion dollar në vit që në 8 vjet i bjen 32 milion dollar. Unë nuk e di si 32 milion dollarshin
që ty të ka ardhur, se e thua vetë, nuk po ta themun, po e thua vetë që e ka marrë, ti të më thuash ka marrë 1.4. Dhe kjo është vetëm për grantet e pakushtëzuara. Pse e them këtë të pakushtëzuara? Ti thash se sepse thash që këto ne ja sillnim bashkisë Durrësit, dhe bashkia e Durrësit me anë të këshillit bashkiak, me anë të administratës vet, përcaktonte qartë se ku do t'i çonte këto para. Ëh? Pavarësisht se un edhe ke kjo pjesë kam vërejtjet e mia sepse normalisht këto duhet të jelleshin të gjitha në investim. Se të ardhurat për shpenzime personeli, shpenzime operative, gjitha, normalisht bashkia e Durrësit ti kishe mundësi që t'i nxjerrte vet. Bilës edhe ta tejkalonte dhe të nxjerrte edhe ca para tjera për investim. Sikur këto të ishe i hudhur të gjitha në investim, Durrësi nuk ishe kjo që ishe sot, ishe minimumi 3 herë më mirë. Pra, po ju them këto ishin vetëm para që i përcaktonte Vangjushi. Dhe që un po them që është fare pasakt, sepse Vangjushit i kanë ardhur dhe para të tjera që un do jo faktoj, të cilat nuk kalonin nëpërmjet bashkisë, po bënë investime direkte nga qeveria e Partisë Demokratike, qeveria Berisha. Dhe këtu po ju përmend, vetëm impiantin e pastrimit të urës Vezë, që është 12.5 milion euro, që Durrësakët e kanë parë që është në eficiencë. Nuk është 100%, po ka filluar, ka vite që ka filluar dhe një pjesë të mirë të Durrësit sot ajo përpunon. Mos harrojmë investimet në rrugët hyrëse të Durrësit dhe këtu po ju them, investimi i rrugës Knetës, që e ka bërë qeveria Berisha, nuk e ka bërë Zoti Dago. Po them për investimin e hyrjes së Durrësit që është bërë në vitin 2007 e ka bërë qeveria Berisha, nuk e bëri bashkia. Gjithashtu rruga e Porto Romanës, ose rruga që kalon nga Parezat, kemi gjithashtu për sa i përket Unazës, që kur futesh në Durrës kthehesh djathtë është qeveri e Berishës, që del këtë lagje 18 Durrësakët e dinë këtë dyqon i dylit. Mos harrojmë, kemi gjithashtu Unazën e Madhe të plazhit, e cila është përsëri është bërë me kredi që në kohën e Berishës. 24 milion euro pa llogaritur, që edhe ujësielsi, të cilën tani Zoti Dago thotë që do të bëj përmirësim të ndjeshëm në Durrës. Mos harrojmë, është firmosur nga ministri i asaj kohe Zoti Oldashi, kontrata për 85 milion euro e ujësielsit të Durrësit. Është vërtet që qeveria Berisha ka qenë selektive ndaj. Jo, kjo nuk i ka mbështetur ai sa duhet. E blerim, të më besosh që kjo është fare çesharak. Sepse këto shifra që unë dash, vetëm këto shifrat e fundit 85, 24, ku ta diun, janë mbi 120, 130 milion euro të dukshme, që kushdo që dali këtu typen në një pallat të lartë, i shef, janë rrugë dhe janë ujësiesa, është impiante pastrimi. Nuk mundet dot që ajo që është e dukshme ta mçefësh. Dhe Zoti Dago bën gabim, sepse unë nuk mund të bëj politik dhe të them diçka që nuk ekziston. Kto janë gjëra dukshme. Për shembull, Zoti Dako shkon dhe po bën fushat. E përsëris, po Zoti Dako e ka parë që atë rrugën që nga kur del nga autostrada në Maminas dhe shkon deri në Nishëm që tani e dikur e bën për 2 orë gjys, tani bëhet për çere kore, e ka bërë qeveria Berisha? Ë, e dimë besojnë. Rrugët lëse të Tarmathës, të Katundit të Ri, të Rashbullit, të gjithë rrugët, që janë më të mira se në Durrës, i ka bërë qeveria e Partisë Demokratike, nuk i ka bërë Zoti Dako. Zoti Dako, unë përveç tyre investimeve të fundit, që përsëri me gjithë se janë bërë mas 8 vitesh, unë përsëri të them, shiqur që i bëri. Se për shkakun do të kap tjetër një aspekt tjetër, nuk normalisht ndofta ndjehem dhe jo ofenduar, jo si politikan, po si qytetar. Nuk mundet që një kryetar bashkie, qytetar i parë i Durrësit, të thot gjëra kaq të pavërteta. Më thuash ti ke prur 1.4 milion dollar në 8 vite, ku un po të faktoj vetëm një vit kam prur 4 në 8.32. Pa llogaritur këto 100 ca që janë të dukshme i shohin gjithë qytetarët, un nuk e di me çfarë morali del dhe flet dhe kërkon votën, ku je kaq i pasaktë se s'dua të them kaq i pandershëm se ndofta besoj dhe shpresoj shumë që nëse doja t'rregoni këto shifra, ai të paktën të ketë kurajë minimale dhe thot po, gabova. Dhe e thash gabim, se duhet thosha 140 milion dollar dhe jo 1.4. Ëh? Sepse janë shifra konkrete, pa llogaritur se lash dhe diçka tjetër, pa thënë Universitetin e Durrësit. Universiteti i Durrësit ka marr rreth përveç tokës 58 hektar dhe kemi jo pa qëllim kemi çuar në zonën periferike, që normalisht mos ishte përqendruar gjithë Durrësi vetëm në zonën e vjetër të Durrësak Vjetër, po të ketë një zonë, një pol tjetër Durrësi, se mirë është që ky qytet të bëhet policentrik dhe me shumë qendra,
dhe normalisht jo pa qëllime çuar atje dhe është edhe ai investim I qeverisë Berisha. Dhe atje sot nuk po them vetëm për trupën pedagogjike që mund të jenë 300-400 pedagog, dhe nuk po them për 12.000 student, 15.000 student sa është numri sakt që vin sot, dhe Durrësi është kthyer në një qytet me universitet, por mbi të gjitha dhe për trupën ndihmëse të cilët do të ndihmojnë universitetin. Mos harrojmë që gjithë ajo pjesë e atij qyteti tani më ka një mundësi punësimi, shumë nga ato janë të punësuar pikërisht në shërbimet që I jepen në universitet, në pastrim, në gjelbrim, në bizneset, pranti. Dhe këto janë të gjitha. Dhe mbi të gjitha mos harroj zotë Daku se është dhe nga Shkozeti, edhe rrugën e Shkozetit, lagjës ti të vjetër, e ka bërë qeveria e Partisë Demokratike, nuk e ka bërë zotë Daku. Është inauguruar së fundmi zotë Sara. Kush është bërë së fundmi? Rruga Jo më ndjerën se në që se nuk I keni ju pamjet, se atë rrugë kemi inauguruar ne, kemi biles kam qenë që kam prerë shiritin. Dhe kemi prerë pikërisht aty është ku është mbi kalimin e Shkozetit dhe vitet deri te kura Delanit. Se bot shifni ullit e kuptoni që kanë ja 5 vjet ato ullit që janë mbjellsi, nuk janë ullin një vjeçar të zotit Dagu. Janë një sër investimi se është pra, rruga pra, e katërt. Pra, këto këto me këtë tregova këtë, që unë kuptoj që për krah portit, domethënë zotria është në fushat dhe ja pranoj edhe që ti zbukuroj gjërat. Por nuk mundet kur që ne t'i gënjejmë qytetarët e Durrësit. Ato gjëra që janë vërtetë, janë vërtetë. Unë për shembull pranoj pavarësisht e theksoj që ka shtruar kuartallat brenda lagjeve. Po, e ka bërë. Pavarësisht se fondi që është përdorur aty nuk është në një fond I madh, sepse nuk është se duan shumë lek, po ama ka bërë. Dhe funa fare mirë ka bërë që e ka bërë sepse ato rrugicat që janë shtruar ke para brikadës është gjëja më elementare që mund t'i bësh asaj zone. Ëh? Sepse unë nuk mund të amohi që edhe këtë rrugën e që ju keni që rrugën e Vilezor, sa po u bërë, pa mërësi se kështë premtuar me kë. Edhe rrugën ana shportit, që ne kishim një ide tjetër që mos isha aq afër muri Letishe pak më e mjanuar që të kishe dhe lulishe më të maja, me gjitha të nuk e jësët, ne sot kemi një rrugë dhe unë I them, po, te e ka bërë, se nuk jam mohi do të zotit Daku, që kjo rrugë është bërë të shi. Por, unë nuk pranoj do të më thuar që këtë rrugë ti po e bon tani dhe të ka vendu, ka, të ka penguar qeveria. Dhe këtu kam përsëri buxhetin e 2010-s. Do të dëgoj përsëri me shifra. Këtë buxhet të 2010-s që shpesh herë ka thënë që Këshilli Bashkiak. Këtu po ja tregoj prap. Ka nuk e di e shohën ndërtimin e rrugës paralel me murin e portit ka qenë që në vitin 2010. E kemi miratuar ne në Këshill Bashkiak dhe ishte I bërë përgjysmë deri aty ku është mbi kalimi i terminalit. Pasagjerëve dhe ja ku ka qenë? Kanë qenë 1 milion dollar. Ja ku është këtu. Mas 5 vjetësh e bëri. Dhe ato artifica që nxjerr, jo më lan, jo s'më lan. Janë qesharake, sepse një qytetar I Durrësit po e bëj pyetjen si politikan, po ja bëj si qytetar, po mirë më. Zotisa, kjo... si shpjegohet që në 2013-ën Durrësi mori këtë rezultat? Jo, një sekond. Të më le ta mbaroj edhe këtë dhe pastaj do t'ja përgjigje edhe për çfarë më pyet. Atëherë un po të them vetëm për këtë të punit. Një qytetar I Durrësit po ja bëj un, po ja bëj si qytetar. Po mirë më, si shpjegohet që sa herë që kishte për të bërë investime publike, Juve, ju pengon të qeveria. Dhe ju me këto teza shkoni pra gjyta. Po si shpjegohet që kur ti doje të jipni miqve të tuaj leje ndërtimi, brenda në det, edhe afër, në rër, çuditërisht nuk pengonte. Atëherë ti e kishe fuqinë se ishe kryetar bashkie. E kishe të gjitha. Dhe çuditërisht për investim publik pas më penguarne, po kjo unë nuk e, unë besoj që nuk ka qytetar, nuk ka çfarë të denoncoj. Ndërtimet pa leje. Jo njëherë, kemi denoncuar me 10 herë. Dhe ka dosje plotë atje. Ka dosje plotë atje për këto ndërtime pa leje. Dhe me leje. Se që se zoti Rama vjen dhe sot thot unë po bëj realizimin e ndërtimit pa leje. Po më pyetja është, mos I lash unë apo I lan Partia Demokratike ndërtimet pa leje vend pa vend? Më jo ishte vendjushi, kishte Inuvin, inspektoratin ndërtimor vendor, I kishte të vetin, ti pengonte. Pra, fundafara çfarë po bën? Po merret me ato gabime që ka bërë zoti Daku. Mos na e kërkojnë ne, se nuk e kemi. Dhe me që dolim kë ndërtimin. Ndërtimet edhe këtu duhet prek pak edhe urdhën e fundit që kanë nxjerrë me zoti Rama për bllokimin në gjithë Shqipërinë të lejeve të ndërtimit. Po pasme pezullim. Pezullim. Për një vit e ta. Po. Megjithatë, aty edhe këtu po të shifni. Nuk është se janë bllokuar gjithë ndërtimin në Durrës, sepse gjërat vazhdojnë. Qytetarët shohin që pikërisht ndërtimet në Durrës vazhdojnë. Pra edhe ky urdhër ka qenë selektiv. Nuk ka qenë për gjithë Shqipërinë, për Daku, Daku ka vazhduar ndërtimet. Por megjithatë nuk e kam kë. Unë kam kë
urdhri abuziv i Zotit Rama. Sepse normalisht ne mund të kishim ndërhyrë si Zoti Rama dhe të bllokonim gjithë lejet e ndërtimit në gjithë Shqipërinë. Pse nuk e kemi bërë, do të pyesi dikush. Nuk mund ta bëjmë se pikërisht në demokraci pushtetet janë të ndara, që do të thotë lejet e ndërtimit në qytet i jep bashkia. Lejet e rrugëve kombëtare i jep qeveria. Pra apo ndërtimet e tjera që janë me që bën qeveria. Pra neve mund ndërhynim kollaj, po kjo do të dili në shkelje të drejtë për drejtë të ligjeve të vendit dhe të kushtetutës. Ndërhyrje drejt për së drejti në pushtetin vendor dhe prandaj nuk e kemi bërë, se mund ta bënim. Por normalisht me drejtësi që kemi çuar dhe ne në gjykat zotin Rama mund na çonin dhe socialistët natko. Dhe me të drejtë, sepse neve nuk mund të hynim, se fundi afare për çfarë fiton zgjedhjet vendore një kryetar bashkie, që fora fakt ke të drejtë punoj, se qose neve ai fiton dhe qeveria qendrore nuk e lën, kjo është pasens. Pra, urdhri Ramës është abuziv dhe çfarë ka sjell? Ka sjell jo vetëm abuzivitet sepse thash lejet vazhdojnë, por mbi të gjitha ka bllokuar ndërtimin, ka bllokuar ndërtimin në shumë zona, sidomos aty ku kanë qenë demokratë. Dhe kjo çfarë ka sjell? Kjo ka sjell edhe një rënë ekonomike, se kjo nuk është thjesht fjala që ti bllokove ca ndërtues. Përveç miqve Dakos që nuk janë bllokuar asnjëherë. Bllokohet sa ndërtues, po me të gjitha, ti komplet zinxhirin, të tërë zinxhirin, i cili është i lidhur me zinxhirin, duke filluar që nga ai muratori, punësuarit, ai që merret me hekurin, me xhamat, me duraluminin, me të gjitha bizneset rriesht, të gjitha bizneset ti i ke paralizuar dhe sot ato janë pa punë. Dhe prandaj ne themi që është rritur numri i papunësisë nga një urdhër antiligjor dhe pa sens i Zotit Rama. Kjo është modeli tyre, që e trajtojnë Shqipërinë si një bashki të madhe. Rama po tregon të moment që ai është pronari i madh i Shqipërisë, nuk është kryeministri. Dhe ne në fakt kemi shqiptarët e kanë votuar për kryeministër edhe, nuk e kanë votuar për pronar. Nuk e di isha i qartë, ka ndërhyr dhe ka bër këtë katrahur. Një rend. Por nuk është punë rendi, sepse nëse ti nuk e zëvot ta bësh me ligj, atëherë ndryshon ligjin, ndryshon kushtetutën. Dhe neve nuk po bëjmë zgjedhje vendore, po bëjmë një palë zgjedhje gjithmonë dhe po vendosim dhe kryeministin dhe kryetarin e bashkisë gjithë Shqipërisë. Se qoftë ti më shkel kushtetutën dhe ndërhyn në bashki dhe do ndërhysh ke çdo gjë, ke çdo leje, ke çdo ngjyrë pallatit, gjithë, po atë po për çaj bëjmë zgjedhje vendore? Qoftë ti do më thosh për çaj bëjmë zgjedhje vendore më thoj. Pra, nuk e di, isha e qartë, por kjo lloj qeverisje nuk ka treguar gjë tjetër, vetëm se don ta trajtoj qytetari si shërbëtor të vetin ose ky është pronar i madh dhe të gjithë të tjerë duhet rrinë urt, edhe kur futen burg për 36 milion lekë të vjetra të energjisë elektrike. Unë po e them të diçka tjetër. Unë e kuptoj që ajo çfarë ka bërë me energjinë elektrike, me faturat, me vjelin e borxhit, dikush më thotë që është bërë reformë. Po, edhe unë me thënë të drejtën jam nga ato që them që po, energjia elektrike duhet të paguhet. E theksoj këtë, duhet të paguhet. Por ama, përpara se të kërkosh pagesën energjisë elektrike, mbi të gjitha duhet të kërkosh dhe diçka nga veti. Që do thotë, ti mbi të gjitha qytetarëve tuaj duhet të japësh mundësi për të punësuar dhe për të fituar. Që ai të fitojë diçka, të fusi diçka nga një xhep dhe të nxjerrë nga xhepi tjetër. Se nëse ti i jep vetëm kërbaç dhe dru, i heq dhe punë siç thash, ëh, sidomos to fashat e biznesit të gjitha po i falimenton, dhe të gjithë ato që merren me ndërtime i ka falimentuar, mos them për bujqësinë që nuk ka marrë asnjë subvencion. Dhe sot bujqit janë shumë më keq se 2013-ën, me energji të rritur, naftë të rritur të gjitha, atëherë pyetja është me çfarë do t'i paguajnë njerëzit? Me çfarë do t'i paguajnë? Se unë jam dakord që duhet t'i paguajnë, po jepi edhe një mundësi që të punojnë. Se fundi afare për çfarë zgjidhet një qeveri? Që t'i krijojë mundësi qytetarëve vetë që të punojnë dhe të paguajnë. Sepse ti nuk mundet dot që i bllokon të gjithë, i bllokon të gjithë dhe pastaj kërkon. Sepse nuk është e saktë, sepse për të futur njerëz në burg është gjë më e thjeshtë. Tash, nëse ne do të fusim njerëz në burg, njerëz ndërton bën ndërtime pallatesh mbrek detit për përfitime paramendse, dhe nuk futet në burg. Dhe tjetrin ti i heq mistrin dhe lopatën se është duke bërë një mur rrethues dhe e fut në burg, kjo nuk më duket jo barazi. Po nuk kam emër që ti vi. Prandaj them që në këto 8 vite, Dako dhe tani më Dako Rama dhe Meta, janë një
një treshe, do të thoje, një treshe e cila është treshe e frikshme në kuptimin të asaj në gjën që prodhon, në dhunën, represionin, terrorin, mbi qytetarin, dhe mbi të gjitha me atë, për edhe po penalizon mbi të gjitha të ardhmen e qytetit Durrësit dhe të mbarë Shqipërisë. Sara, morëm gjatë me zotin Dako, kalojmë tek kampi tjetër, zonja Duma, si është pritur kandidatura e saj brenda strukturave të Partisë Demokratike të Durrës? Atëherë, pyetja shumë e drejtë. Unë mendoj që zonja Duma, ju madje keni qenë në garë si një emër i përfolur për jo, unë nuk kam qenë në garë. Për Bashkinë të Durrësit. Jo, nuk kam qenë në garë. Unë e kam theksuar biles me sa më kujtohet dhe në këtë televizion dhe në media të tjera që unë jam shumë i nderuar dhe ndjehem shumë mirë në pozicionin e deputetit të Partisë Demokratike dhe që përfaqësoj atë pjesë të qytetit tim më aq sa mundem në parlamentin shqiptar. Kam qenë i propozuar, por nuk kam qenë në garë për ata sepse thash ndjehem shumë mirë këtu ku jam. Dhe kuptohet që kur bëhet një garë brenda partisë kanë dalë shumë emra, siç kanë qenë dhe emrat të tjerë shumë të nderuar, antarët kryesisë apo nga shoqëria civile. Dhe por megjithatë kjo është një etapë tani më e kaluar dhe e harruar. Ne tani jemi të gjithë bashkuar, kemi zonjën Duma kandidate dhe mendoj që zonja Duma ka rënë ti pajtoj gjithë rrymat brenda Partisë Demokratike. S'ka pasur rryma. Shpeshherë mundohen dhe unë them që kjo është një helm që shpeshherë na hedh kundërshtari. Unë nuk shoh që ka rryma. Nuk ka rryma. Partia Demokratike është aty, bashkë, kemi kandidate, zonjën Duma, të cilët unë shpresoj dhe besoj shumë që do të jetë masisi një qeshorit dhe kryetarja bashkisë, se të thash, modeli, dhe ajo që farë ka të rguar zotit Dako, nuk mund të krahasohen zonjën Duma, se mbi gjitha, qytetarët e kam parë se që farë ka ndodhur në këto 8 vite me zotin Dako me një bashki të vogël, nuk arriti të menaxhojë dhe shkoi keq. Imagjino një më e madhe, dhe normalisht do të thoja që do të rrisi dëmin këtij vendi, nëse do të japim dhe këtë bashkinë e madhe qytetarët e Durrësit, unë shpresoj që jo. Megjithëse unë them që në qeverisjen e re të bashkisë Durrësit shumë gjëra do të ndryshojnë në Durrës. Funja fare do të marrin fond edhe këto oligarkit e vogla që ndodhen që janë në qytetin e Durrësit. Kur thash për bashkinë Rrima, është parasysh edhe Partia Republikane. Ka Partia Republikane është aleat i vjetër i Partisë Demokratike. Biles të radhë është në numër dhe në frumë. Patë edhe një lojë hatërmbetje të jemi shuralist. Lidhe me kandidaturën e zotit Duka. Dekor, po kjo nuk ishim hatërmbetje për Durrësin. Përsa i përket qytetit Durrësit. Kishin ato, si të thuash, një farë mënyre debatet konstruktive në qendër, sepse ky debat nuk është bërë kur në Durrës, se kush do të jetë kandidat, gjithmonë historikisht edhe me statut kandidatin e vendos kryesia e Partisë Demokratike. Dhe megjithatë thash, këto janë fazat e kaluara dhe unë nuk dua fare t'i kthem. Ne tani më kemi kandidatin zonjën Duma dhe thash, unë besoj fort që do të jetë kryetari i ardhshëm i Bashkisë Durrësit dhe do të ndryshojë shumë gjëra që janë bërë keq në këtë qytet. E shohim shpesh që gjatë takimeve elektorale premton punësim. Si mendoni që do e arrijë? Ta them punë një element thjesht, duke u lidhur me atë, do të jap një element fare thjesht duke u lidhur me atë që thash më parë. Me ndërtimin pa leje që do kur dago. Ne kemi qenë në gjykatë dhe normalisht me fitoren e Bashkisë Durrësit, zonja Duma, unë shpresoj që do ndryshoj gjëja, sepse zonja Duma nuk mund të lejoj që duke qenë kryetare e bashkisë komandat të marrin nga zoti Rama. Duke ndërtim, dhe aty kur do të ketë plan zhvillues urbanistik, siç është ai që kemi miratuar që në vitin 2013 nga qeveria e Partisë Demokratike me miratimin e Bashkisë Durrësit. Se edhe këtë dua ta prek pak. Ka një plan zhvillues urbanistik Durrësit të miratuar në Tiranë, Ministria e Transportit dhe me VKM është miratuar. Dhe çuditërisht Rama nuk e shpall, nuk e nxjerr. Normalisht ky është i përfunduar dhe normalisht në Durrësi do të jepet një informim tjetër. Nuk thash se do të ketë ndërtime pa kriter, se mos kemi këtë kuptim. Sipas planit zhvillues urbanistik, kur janë të ruajtur më së miri të gjithë zonat e Durrësit të vjetër, do të ketë zhvillime të mirë planifikuara në zonat periferike. Pra dhe kjo do të japë një informim që këtu
të gjithë dim që janë mira të punësuar, mira familje, që në këtë sektor, si të tuash, marrin të ardhë ekonomikë. Dhe sara, kemi parasysh në këto zgjedhje lokale, mazhoranca vjen me një koalicion zgjeruar, ndërto është edhe FRD-ja, është edhe PDU-ja. Çfar do ndryshoj balancat e partizme lokale? Tash, këto janë zgjedhje lokale. Në unë kuptoj që... A rrezikohet realisht Partia Demokratike nga këto dy forca? Varet në çfarë këndvështrimi. Në qëse do të shofësh në këndvështrim numrash të zgjedhjeve të përgjithshme të 2013-s, çdo njeri do thotë mund të rrezikohet. Kurse unë do thoja ja. Sepse faktikisht ato janë të lirë të votojnë. Ato do kenë dy fletë votimi të gjithë qytetarët e Durrësit, kur tek fleta e partive votojnë atë parti që duan, por tek fleta e kandidatit, tek fleta e kandidatit, unë shpresoj dhe jam i sigurt, do të thoja që do të votohet alternativa e zonjës Duma, se nuk besoj dot që ky qytet të japë një mandat të tretë një njeriu që bollë ka shkatruar këtë qytet, që të vazhdojë ta shkatërrojë. Po, faktikisht ne dimë gjithë që një kryetar bashkie duhet atë këshill bashkiak, domethënë se gjithë vendimet kalojnë aty. E vërtetë është që këshilli bashkiak ka rëndësinë vet. Ne kemi bërë një reformë territoriale administrative që do të thoja që kemi bërë reformën territoriale, po administrative nuk është e qartë, megjithatë do të thoja për sa i përket asaj çfarë ekziston në ligjin ekzistues 86-52-shin, për sa i përket këshillit bashkiak. Këshilli bashkiak miraton buxhetin, sepse ka pasur shumë keq kuptime edhe për lejet e ndërtimit. Këshilli bashkiak nuk do merret pikërisht me këtë që unë tash më parë me ndërtimet. Këshilli bashkiak nuk merret me lejet e ndërtimit. Nuk e di, e kemi thënë shpeshherë, por qytetarët shpeshherë prapë gabojnë dhe na thonë për një periudhë kohë keni pasur ju këshillin. Nuk merret këshilli bashkiak me lejet, merret vetëm me buxhetin. Voton buxhetin e qytetit, që do të thotë voton atë planifikimin e të ardhurave dhe shpenzimeve, dy kolonave të buxhetit të bashkisë. Dhe këtë ka këshilli bashkiak, por nuk merret se tjetër është kompetencë kryetarit. Është kompetencë kryetarit dhe me ligjin e ri të asaj zyre urbanistike që ai ka. Pra nuk do ndikoj këtë, në që se ishe vazhdimi pyetjes për ndërtimin, nuk ndikon këtë ndërtimin. Përse e për këtë saj mirë është që është komode që një këshill të mund të ishe, por kjo, unë nuk besoj që do të prishi shumë punë. E rëndësishme është kryetari. Kryetari është ai i cili zgjidhet me votë direkte nga populli. Vota e këshillit është votë e deleguar. Deleguar. Votë direkte, nominale, është kryetari bashkisë që votohet. Sepse ke lista e këshillit bashkiak, asnjë nuk i shef emrat që janë, po voton partinë. Kjo është që... Me që më dole tek emrat e listit këshillit bashkiak. Nuk do të merë, se kjo është problem shumë i vogël për qytetarët. Ashtë vërtet që ka shkaktuar pak nëjësi. Kjo është problem shumë i vogël për qytetarët Durrësit. Klasin për ato që i intereson qytetarëve. Nuk do të merë me listin. Është shumë i rëndësishëm, thash, këshilli, por ne kemi të rëndësishëm kryetarin e bashkisë. Kryetari bashkisë e ardhshme, unë mendoj që do ndryshoj shumë gjëra në qytetin e Durrësit dhe besoj që qytetarët e Durrësit si gjithmonë do të rregojnë këtë radhë që ashtu siç thot Rama 1 milion shpullat Durrësit nuk do të japi shpulla, por do japi një mësim të mirë Zoti Rama, Meta dhe Dagos për gjithë këtë keqëqeverisje dhe këtë vrarje mbi të gjitha të shpresës që i ka bërë Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Mësojmë që është shifër tronditëse, shumë tronditëse që vjetë në 2014 kanë qenë 46.000, po themi e më shumë, personat të cilë janë reguar nga Shqipëria dhe si pas statistikave, edhe këtë vit, kjo shifër mund të kaloj, pra që nuk kanë më shpres për këtë vënd, thjesht duke parë se qëfar kanë dollur në këtë dy vjetë. Do të sara, duke që nduar të kritikat që vinë përse përket zonjës Duma, ashtë e vërtet që në historikën e ti, Durrësi ka patur vetëm meshkuj në pozicion e drejtuese dhe faktit që një grua, ndoshta e defavorizon gritën se hera. Jemi në vitin 2015 dhe unë hyk ke ato personat të cilat mendoj që... Të pak të nga opinionet që vinë, për shtetën e Durrësit, dhe njëfti më mirë, Unë mendoj që kjo argument nuk është argument penalizues për zonjën Duma. Për kundërzi, do të thojë që zonjat, jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë,
kanë dhënë shembuj konkret që din shpeshherë të menaxhojnë po aq mirë se burrat, pse jo dhe ndonjë rast më mirë siç është ky. Paktën po të shohim historikun e kryebashkiave gjithë meshkujt. Po s'kanë si fare. Tash duhet pranojmë që se Shqipëria 24 vite, 25 vite ka demokraci. Ne nuk po pretendojmë që kemi, nëse ju pretendoni që ne edhe në kohën e komunizmit, para vitit 90, të vinit zonja, ne kemi pas ato 2-3 zonja që quhen antare byroje. Por tani ne kemi hequr atë kohë. Ne dimë që ngelëm shumë rrapa dhe në emancipimin e gruas, dhe unë besoj që çdo 25 vite na kanë treguar që kemi pas zonja shumë të suksesshme në politikë dhe në menaxhim. Bo të them që dy zonja nderuara që ka pas Partia Demokratike, siç ka qenë edhe kryetare e Komitetit apo edhe Malinda Bregu, kanë dhënë mesazhe të qarta që zonjat janë pa aq mirë të burrat, bëret politikë dhe në menaxhim. Thash në rastin e Durrësit akoma më mirë. Durrësi ka edhe një specifik tjetër kësaj herë në zgjedhje, nuk kemi kandidat pavarur, ndryshe nga Tirana, do të thonë. Si e shpjegoni këtë fenomen? Jo, s'kam shpjegim se fundi afare njerëzit kanë qenë të dirë, ligjërisht nuk është penguar asnjë që të konkurrojë, nuk e kanë parë arsyeshme, por kjo është për mua s'ka asnjë problem. Si pritet ndikoj faktori i DSI? Unë më parë përmonda FRD-n dhe PDU-n të këto zgjedhje. Për Durrësin, plasë. Faktori i DSI, unë do të thoja që presë, që faktori i DSI... Shohim që është shumë i pranishëm në qytet me flamuj... Po, po. Edhe kjo është një shembull i mirë i menaxhimit politik, partiak, që i ka bërë pushtetit DSI-ja. Se normalisht, themi atë që është që të gjitha këto duan shumë shpenzime. Dhe normalisht, në qëse të tishe një parti, të kush do të thotë një parti kaq e vogël, me kaq financime, konkluzionet nxjerr vetë. Por, me gjithë, unë do të thoja që LSI-ja nuk bën asnjë dallim për mua në konceptin politik dhe të frymës nga Partia Socialiste. Unë edhe këtu, në këtë studio, kudo, e kam thënë gjithmonë. Për mua është një parti, PS, LSI, janë një grupim, që quhet grupim i madh, që janë ndarë, thjesht për interesat e tyre, ose për të maksimizuar votat e tyre, por që unë nuk i kam ndarë kur në politikë bërën e tyre. Kanë pothuajse të njëjtin mentalitet në gjithë historinë e tyre. Përsa i përket zgjedhjeve, kudo shpeshherë ofrojnë gjëra, dhe unë duke pretendoj që këtë radhë se ja nuk ka kandidat të vetin, dhe të paktën të tregoj një minimum respekti për zgjedhjet lokale në Durrës. Pretendoj, nuk kam argumenta që të akuzoj LSI-n për momentin, kam vetëm për DAK-un dhe Partinë Socialiste. Unë shpresoj që të paktën LSI-ja do të bëjë një fushat e cila nuk do t'i agravoj gjërat për interes të Partisë Socialiste. Kush janë argumentat për DAK-un dhe Partinë Socialiste? Që do të thotë? Që do të thotë? Që të jemi qartë. Atëherë e preka pak në fillim. Kemi mesazhe të qarta të presionit që po bëjnë DAK-u, Partia Socialiste mbi votuesit, mbi administratën, për zgjedhjet lokale, për të votuar kandidatin. Unë shpresoj që LSI-ja të mos jetë pjesë e kësaj loje politike. Nuk e di. Keni informacione? Kam për deri tani kam për zotin Dako dhe Partinë Socialiste. Shpresoj që LSI-ja nuk do të jetë pjesë e kësaj. Ulësar, ju keni qenë kryetari i Partisë Demokratike në Durrës për një periudhë kohë të gjatë. Si mendoni, me reformën e re territoriale, favorizohet kjo forcë politike apo jo? Unë mendoj që kjo forcë politike ka treguar paktën në qarkun e Durrësit në zgjedhjet 2013-s, kur ne psuam humbje në gjithë Shqipërinë. Durrësi ishte nga ato qarqe të cilat humbja e Partisë Demokratike nuk ishte e madhe. Duhet të them nuk ishte e madhe se hynin nga ato qarqe që normalisht u luajt me një numër, nga 7-6 që ishim majorancë në zgjedhjet e 2009-s, kaluam 7-6 për para ndryshoi një deputet. Dhe numrat, në që se dhe unë shpresoj që në qarkun e Durrësit, numrat
janë shumë optimist për të djathtën dhe Partinë Demokratike, dhe Maçorancë, Partinë Republikane së Bashku. Dhe pikërisht këtu e bazoj dhe atë që them që qyteti Durrësit, dhe Komitet Bashkia e Madhe, duke filluar nga Ishmi, do të jetë këtë radhë, do të jetë pranë ose do të jetë pro kandidatës së Partisë Demokratike. Sepse besoj shumë që në këto 2 vjet qeverisja e Majt në qendër dhe në bazë na ka treguar që nuk është fare pranë qytetarit. Dhe un kam bindje që këto zgjedhje do të jenë fituese për Partinë Demokratike. Kush do jetë decisive? Me që u përmendë dhe ti kthem pak pyetjes parë. Më përmendë dhe FRD-n, më sa më kujtohet. Po. Dhe po diun. Në që se ka një gjë që më ka pjesë koalicionit unë e kuptoj, unë e kuptoj shumë mirë që kudo mund të hapen parti të reja dhe të kryon edhe alianca. Por unë besoj gjithmonë që një forcë politike duhet që ndrojë gjithmonë brenda ati stratit të cilët pakten artikulon dhe thot që i përket. Unë dhe i tani kam dëgjuar shpesher zotin Topi, apo dhe të tjere që thonë që jemi të djathtë. Por realisht nuk e kuptoj dot, nuk e kuptoj dot, çdo të thuash jam i djathtë dhe të bësh koalicion me Partinë Socialiste për zgjedhjet. Megjithatë, funda fare nuk dua të gjykoj, është problemi tyre, po unë besoj që votat ditën në 21 qershor do na tregojnë shumë dhe për mënyrën se si ne kemi bërë politikë dhe reflektimin që ne do të kemi nga qytetarët. Kush do jetë decisiv sipas shuhës zotit Sara? Qyteti apo periferia? Të gjitha janë decisive. Çdo vot është e rëndësishme. Me reformën e re territoriale. Çdo vot është e rëndësishme. Mos harrojmë që ligji ka përcaktuar qartë që përsa i përket administrimit, kryetari i bashkisë do të administrojë zonën, ndoshta edhe në mënyrën siç është, duke i lënë komunës siç janë, pse jo duke hapur dhe qendra të reja shërbimi pranë qytetarëve, se normalisht një nga defektet që ka pasur është se shërbimet mund të krijojnë distancë në largësi. Normalisht kryetari i bashkisë mundet që këto shërbime t'i afrojë dhe akoma më afër qytetarëve në zonat pamërsisë ender. Kurse përsa i përket votës, se theksoj, vota është e rëndësishme si në zonat periferike, si në qytet. Por, unë mendoj që Durrësi duhet jetë më shumë penalizues ndaj Dakos se e ka vuajtur 8 vjet në kurisë. Dhe Sara, shohim zotin Basha që vjen shpesh në Durrës gjatë kësaj fushate elektorale. Ndoshta është kali betejës? Ndoshta mund të jetë kështu, megjithatë zoti Basha është kryetar dhe është sfida e parë e tij politike. Dhe normalisht Durrësi është një nga qytetet më të rëndësishme, qyteti i dytë do thoja në Shqipëri. Unë e shoh kudo në Shqipëri zotin Basha. Ju mund të thoni që ka ardhur më shumë Durrës, mirë ka bërë. Shumë mirë ka bërë. Sara, pyetja e fundit, si pritet të ndikojnë këto zgjedhje në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017? Këto e thënë politikisht, këto do të jetë një tregus i qartë, një qartë dhe për zgjedhjet e ardhshme 2017. Ne kemi bërë shumë premtime. Dhe normalisht që ne të vim pushtet në 2017 dhe të mbajmë këto premtime që kemi filluar të bëjmë, ato që kemi thënë pikërisht për uljen e çmimit të energjisë elektrike, për çmimit të naftës, subvencionin bujqësi dhe shumë të tjera. Atëherë na duhet që neve të krijojmë një shtrat të mirë pikërisht me fitoren e zgjedhjeve lokale. Dhe unë besoj që këtu merr pjesën politike, ajo që ju thatë fillim, janë dhe apo jo dhe zgjedhje politike. Këtu nis se quhen dhe pjesë politike, se nuk është thjesht si ne vendosim një kështu, po vendosim dhe një bazament për fitoren e zgjedhjeve të 2017-s. Sa më falënderoj që të kisha thënë mesin këtu shtrën. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ishim me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ingrid Sara, bashkë biseduam rreth pritshmërive për bashkinë e Durrësit. Unë ju takim në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.